Skoci. Do kenë qenë shumë shqiptarë, di, sekond. Prit, ta e kam me këtu background, prit. Qa është kjo? Jo, nuk e tregoj dot. Nuk e tregoj dot ku kam qenë, jo. Duhet me bo screenshot. E, hajde pak, hajde pak, hajde pak, hajde pak, hajde, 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 hajde pak, shpejt, shpejt. Hajde, hajde, hajde. O zio, non c'è chiudi zio. Soldi zio, non chiudi. Non chiudi, o zio. No, si, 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 si. E, salut, salutoj çik. Akoma në live je? E, je vetë një femër që e ma vetën kështu në Itali, a kupton? Jo, ore, va, se jam e vetme. Se ma vetën, a kupton, je akoma me, me stil shul. Po shqiptarët e kemi pak atë, e kemi pasur gjithmonë. Që po të Enver Hoxhës. Si qa, Të si, gjithë shqiptarë janë halal. gjithë, gjithë shqiptarë janë. Kemi lezet neve. Po qa thonë jemi për të hongër komplet. E pe në Londër, në Londër, në Amerikë, shqiptarët kanë lezet, se mbajnë tradicionet, kur këndojnë ato këngët e popullore. Shqiptarët kanë lezet. Përshëndes. E. Hape çik, shkoj pak Dubrovnik, za të fort Dubrovnik. Hajde këtë. Po shkruaj në Google. Ma bu, ma të shkruan shpejt e shpejt. Za të fort Dubrovnik. Ja, mos rrini do nga të muju, sa e mirë tezja, thot ky. Ti je çuni asaj, sa e mirë tezja. Por sa shpejt erdhi kjo goca, re. Shivi, shivi, sa shpejt. E chiudi, chiudi. Si, chiuso. Po i thash unë mos e mbyll dyqanin edhe erdhe njerëz më rëp shtëpie. Ha, za të fort Dubrovnik hapë ke fotot o burr. Fotot. Jo vlla, më mu, i marr. Za të fort, za të fort shkruje. Zot for pra kam shkruajt këtu. Bo bashk me bashk, jo veç e veç. Më mu, më mu, se s'dele po. E chiuso, e chiuso. Iku për pak. Ai thash unë mos e mbyll. Ja ku kam qenë unë më rëp shtëpie, ja. Ja këtu te ky burgu, ja Aerosja. Për kokë plakës, ja. Këtu diçka në Aerosje sheiku. Më rëp shtëpie. Çfarë intereson këtij? Po mirë, ta duan ta shohin kanë qejf, o burr. Ja këtu diçka në Aerosje, ja dhomat lart atje. Këtu diçka në Aerosje. Këtë falë nga Musa Deluxe, të falë apo bishës, ja këtu kam dalë atë ditë unë që më transferun me Interpol. Ja Aerosja. Për zotin. Ja, ja burgu. Po tregon fine kur shkojnë këta. Jo, larg qoftë më. Tjerët? Mos shkoft asnjëri atje, larg qoftë. Ja këtu është burgu. Na. Po e më se thanë, po për kokë plakës nuk rrej më burr, më rëf shpije. Nuk rrej më sheiku se s'kam nevojë me rrej të burr. Ku i ke ble ato patika? Se më ngelen fiksim. Po këta janë origjinale, o vlla, janë janë mi ka mi ka marrë shokut në Anglia. Janë origjinale. Gucci, Gucci, edhe qa, Louis, Louis, edhe qa, Philip Lena, Fendi Prada, Karin Bidh, tash kujt i ha. Ti nuk e shari. E këta klysha i nxorra unë, deshe me ma hongër frontin, motër shimat se menun, mirë jom i lidhu mu me zotin, terror për ty, terror për këtë, një hek kem lidh, një hek kem e dek, pa problem, vina eja qina, kejt, kejt, kejt. E tash u këty dhe kjo... I bëjnë 200 euro me rob shtëpia jo o dak, për zotin. O vlla kam bo gjithë ato lekë, por nuk e di sa kam bo. I kam blen Anglia. E futu në njoni me vërtet në internet shife sa bëjnë. Me rob shtëpia, më gjej njoni modelin e këtyre origjinale sa bëjnë. Futu njoni. 1500 pound, ja, e gjeti njoni. Me rob shtëpie. Ja ka marrë shokët për kokë plakës e burr. Me rob shtëpie ka marrë atij. Ja pash veshaj në Anglia, pa i vetëm me marsupi Louboutin sa i bo, shkërdhea familjen, e kupton. Rri në Angli ka lek pa fund. Hongër mi drek në ja pash unë vesh, i provova aty ke lokali, unë tha, më hajde më qonë shtëpi mu, tha Meri.